Kapitulli 6. E dyta derisa. Derisa kohët e joj brinve të përmbushen. Do të ketë mjerim të matë në vënd, dhe e mërim bi këtë popull, dhe ata do të bjen nga tehu i shpatës. Do t'i qojnë robër ndër të gjitha kombet, dhe Jeruzalemin do t'a shkelin paganët, derisa të plotësojnë kohët e paganëve. Luka kapitulli 21, vargjet 23-24. Të katër ungjit e shkruar nga Mateu, Marku, Luka dhe Gjoni, janë të nevojshëm për të na dhënë një tablo të plot. Megjithatë, edhe pse ata me siguri plotësojnë njëri tjetrin dhe nuk janë kontradiktor, mund t'jetë e vështirë ndonjëherë për të përcaktuar mënyrën e saktë dhe kronologjike të ngjarjeve gjatë leximit të tyre. Ju inkurajoj që t'i konsideroni me lutje mos përputhjet në dukje dhe Zoti do t'ju drejtojë në një zbulesë të vërtetë. Kjo ka qenë përvoja ime në 35 vitet e kaluara të jetës sime si një i krishter, pavarësisht nga të gjitha argumentet e kritikës më të lartë. Shënimet e Mateut të fjalëve të Jezusit në lidhje me ditët e fundit duken në të ardhmen më të largët. Ai shenjë një Jeruzalem të rindërtuar, një gjë të neveritshme në vendin e shenjtë, fatkeqësi të mëdha, të tilla që si asnjëherë s'kan qenë ose do të jenë përsëri. Shikoni Mateu kapitulli 24, vargjet 15-22. Ndërsa Luka e vëtheksin më shumë të fjalët e Jezusit për të ardhmen e afërt, një përmbushje në ditët që shtrihen drejt për para. Kështu, Jezusi foli për rënjen e shpejtë të Jeruzalemit dhe për shpërndarjen në mbar botën të popullit hebre në mesin e paganëve, njerëzit e botës, mërgimin romak e të tjera. Sot ne mund të shohim të dhënat e këtyre ngjarjeve të pikturuara triumfale në arkën e Titit në Rom. Titi ishte generali i cili pushtoi Jeruzalemin dhe shkatëroi qytetin e tempullit. Pikturat e të burgosurve hebrejnë janë gdhendur në harku në gur, si dhe pikturat nga thesaret e vjedhura nga tempulli, duke përfshirë dhe menorahën, atë të artë me 7 gojët e saj. Hebrejnët e panumërt u vranë ose u shitën si sklever. Në të vërtet, tregu i sklevërve ishte përmbytur kaq shumë me sklever hebrejnë, sa që çmimi i sklevërve ra në mënyrë dramatike. Megjithatë, tek Mateu, Jezusi foli për një kohë tjetër, duke pohuar se Jeruzalemi do të shkelet me këmbë nga paganët, derisa kohët e paganëve të jenë përmbushur. Kur do të përmbushen ato kohë? Kur Jezusi të kthehet në lavdi. Titulli i librit të zbulesës do të thotë zbulim, sikur një statuj zbulohet zyrtarisht për ta parë të gjithë. Prandaj, libri i zbulesës zbulon Jezus Krishtin, duke na treguar shfaqjen publike të ardhjes së tij në lavdi dhe Jeruzalemin, si do ta shkelin jo hebrejt, duke përfshirë edhe shumë prej shtypjeve të fundit më të mëdha dhe më të mundimshme. Shikoni zbulesa kapitulli 11, vargjet 1 dhe 2. Vetëm kur Jezusi vetë të shfaqet, jo hebrejt do të shpartalohen dhe do të thyen si qeramika nga shufra e tij e ekurt. Vetëm kur këmbët e tij të qëndrojnë përsëri në malin e ullinjve, nga ku ai u ngrit në qiell, siç na thuhet tek Veprat e Apostujve kapitulli 1 vargjet 9-11, vetëm atëherë kombet ndërluftuese që kanë dalë kundër Jeruzalemit do të mposhten. Atëherë, qyteti nuk do të shkelet më me këmbë nga jo hebrejt. Ne jemi rrugës drejt atij momenti të lavdishëm. Kohëve të paganëve po u vjen fundi. Jeruzalemi vazhdon të jetë i shkelur. Por, sipas disave, kohët e paganëve kanë përfunduar tashmë. Shikoni, thonë ata, në rivendosjen e shtetit hebre në vitin 1948. Pavarësisht nga të gjitha problemet, Izraeli ishte në gjendje për të festuar 50 vjetorin e tij në vitin 1998, vitin e parë të jubileut. Që nga themelimi i shtetit, edhe pse viti aktual fetar i jubileut ishte disa vjet më vonë. Dhe Izraeli padyshim do të jetë në gjendje për të festuar
60 vjetorin e tij në 2008. Në 2007, ata gjithashtu festuan 40 vjetorin e ribashkimit të qytetit të Jeruzalemit. Sigurisht, disa thonë se kohët e paganëve përfunduan në vitin 1967, kur qyteti Jeruzalemit u ribashkua dhe u bë kryeqyteti i pandar i shtetit të Izraelit. Në atë vit, Izraeli liroi Jeruzalemin lindor nga pushtimi jordanez, që kjo pjesë e qytetit kishte vuajtur që nga shpallja e shtetit hebre në vitin 1948. Në ato 19 vjet, një rreze e vetme në historinë 3000 vjeçare të Jeruzalemit, sinagogat të panumurta në Jeruzalemin lindor ishin shkatarruar ose kthyer në nevojtore publike dhe kjo ishte e vetmja kohë kur qyteti kishte qenë ndonjëherë i ndarë. Kështu, çdo pretendim palestines në çdo pjesë të qytetit është historikisht i pavleshëm. Pastaj, Izraeli deklaroi Jeruzalemin si kryeqytetin e pandar të shtetit të pavarur të Izraelit. Ata që debatojnë se fundi i korave të paganëve ka ndodhur në vitin 1967, tregojnë këtë ngjarje. Shikoni për veten tuaj, thon ata. Jeruzalemi nuk është më në këmbët e jo hebrejve. Por a është ky me të vërtet rasti? A ka ndonjë jo hebrej që sundon në Jeruzalem? Por në lidhje me faktin se Evropa dhe Kombet e Bashkuara janë duke i thënë Izraelit se çfarë të bëjë me tokën e tyre dhe qytetin e tyre Jeruzalemin? Për më tepër, bota arabe kontrollon pjesën më të madhe të vendit të shenjtë në Jeruzalem, malin e tempullit. Shkrimet gjithashtu duke të na tregojnë se koha e paganëve ende nuk është plotësuar, sepse ato deklarojnë se këto kohë do t'ju vi fundi me ardhjen e Mesis, kthimin e Krishtit. Ne nuk duhet të lëmë në arrest faktin e rëndësishëm se vendi i shenjtë në Jeruzalem, në zemër të qytetit, është ende i mbyllur për hebrejt. Jo hebrejt qeverisin atje. Mali i tempullit qeveriset nga bota islamike. Ajo është ende e ndaluar për hebrejt. Dikur, tempulli ishte ngritur në këtë vend. Atje, në malin Moriah, që është mali i Sionit. Abrahami ishte i gatshëm të sakrifikonte Isakun. Shikoni Zanafila kapitulli 22 vargjet 1-19. Besimi i tij dhe besimi në Zotin ishin të tilla që ai besonte se Perëndia ishte në gjendje të kthej djalin e tij prej të vdekurish dhe në një kuptim, kjo ishte kështu. Perëndia e zgjodhi këtë vend si një banesë për emrin e tij. Ai udhëzoi Davidin për të zgjedhur vendin e sakt dhe birin e tij Solomonin, i cili ndërtoi tempullin atje. Pas robërisë babilonase, tempulli që ishte shkatërruar nga mbreti Nebukadnezar u rindërtua në udhëqen e Ezras dhe Nehemias. Ishte shumë i vogël se tempulli i Solomonit dhe të moshuarit të cilët mbanin mend tempullin origjinal vajtuan në përkushtimin e saj. Tempulli i dytë u zgjerua në mas të madhe dhe u zbukurua nga mbreti Herod, i njëti mbret i cili kishte vrarë fëmijët e Betlehemit, por u shkatërua nga Titi në vitin 70. Sot, ai është vendi i dy tempujve islam, apo xhamive. Pra, ky vend është ende i shkelur me këmbë nga paganët. Për shembull, jo hebrejt, arabët vazhdojnë të valvisin skeptrin atje. Përhapja e islamit përmes zjarrit dhe shpatës. Sigurisht, ka shumë musliman të cilët për shkak të edukimit të tyre, sinqerisht besojnë se Allahu është një dhe i vetmi Perëndi i vërtet dhe ata përpiqen t'i shërbejnë atij me gjithë zemër. Në të vërtetë, ka miliona njerëz musliman paqëdashës në mbar botën. Megjithatë, një pemë gjithmonë do të jetë e njohur nga frutat në lidhje me çdo qenie njerëzore, duke përfshirë të krishterët, hebrejt, muslimanët dhe njerëzit e feve të tjera, apo edhe të menduarit jo fetar. Në fenë krishterë, si dhe në fenë muslimane, ka patur gjithmonë linja ekstremiste të mësimdhënies që kanë çuar në urrejtje dhe gjakderdhje. Por kur ju me të vërtetë njihni dhe i shërbeni të vetmit Zot, ka dashuri në zemër, jo urrejtje, sepse Perëndia është dashuri. Një grua e moshuar e breje një herë më tha: Unë nuk dua t'ja di në çfarë thanash,
apo çfarë feje keni lindur. Ju nuk mund të bëni dot gjë në lidhje me këtë. Kjo nuk ishte zgjidhja juaj. Nëse keni lindur në një familje hindu, ose në një muslimane, ose në një hebreje, apo të krishter, ose të rriturit në konfucianizmin kinez, ose në shintoizmin e Japonisë, apo në çfarëdo linje të menduari dhe të besuari fetar ose jo fetar, ju nuk ju pyetën nëse doni ta aprovonit apo jo. Por në momentin që u bët në një moshë të caktuar, filluat të mendoni për veten tuaj, të ishit në gjendje të merrnit vendimet tuaja për besimin tuaj dhe për stilin tuaj të jetës. Atëherë, ju ishit përgjegjës për veten. Pra, nëse ju doni të jeni të sigurt se Perëndia që i shërbeni është një dhe i vetëm, Perëndi i vërtet, ju mund ta verifikoni këtë. Sepse kur ju e njihni dhe i shërbeni një dhe vetëm një Perëndi të vërtet, do të ketë dashuri në zemrën tuaj, jo urrejtje, sepse Perëndia është dashuri. Ju do të doni Perëndin dhe njerëzit e tjerë si veten. Të krishterët duhet të kuptojnë dashurinë e Perëndisë. Pastaj, kur lexoni urrejtjen e predikuar nga etrit e kishës, nga kisha e mesjetës, nga Luteri dhe të tjerët, zemra juaj bëhet e fortë, sepse ju e kuptoni se kjo nuk mund të jetë nga Perëndia. Kjo nuk mund të jetë nga Jezus Krishti, por duhet vi nga burimet të këqija, të mbuluara me veshjen e krishterë. Çdo qenie njerëzore duhet të shohë thellë në zemrën e tij për të parë frytin ndaj Perëndisë, ose nëse ati po i shërben dashuria apo urrejtja. Historikisht, Islami është përhapur me zjarr dhe me shpatë. Dyherë, Europa e krishterë gati u pushtua. Herën e parë ka ndodhur në Mesjet, kur avancimi Islam ishte ndalur në malet Pirene, malet midis Francës dhe Spanjës, nga kalorësit e krishterë të Charles Martel, gjyshi i Karlit të Madh në periudhën 732 pas Krishtit. Herën e dytë ishte në shekullin e 17, kur një ushtri islamike arriti në dyert e Vjenës, viti 1683 pas Krishtit. Sot, në momentin që flasim, Islami përhapet nga emigracioni paqësor i punëtorëve islam që përfitojnë nga ekonomia e Evropës dhe në pjesë të tjera të botës. Si një pakic, ata i binden ligjeve të vendit ku ata jetojnë. Megjithatë, sa po ata të bëhen shumicë, gjërat do të ndryshojnë me shpejtësi. Pastaj shpesh, ligji musliman, ligji shëriatit, fillon të hyjë në fuqi. Unë kur nuk do të harroj një përvoj personale që pata rreth 25 vite më parë. Në ato ditë, unë kam qenë një regjizor i radios dhe televizionit në një nga rjetet e krishtera holandeze. Ne kishim realizuar një dokumentar në lidhje me genocidin që turqit musliman kishin goditur mbi armenët e krishterë në mes të viteve 1895 dhe 1918. Armenët janë kombi më i vjetër në botë, i cili zyrtarisht e miratoi krishterimin si fen e tyre në vitin 301 pas Krishtit. Nga duart e muslimanëve turq u masakruan rreth 1.5 deri në 2.5 milion armen dhe shumë prej tyre u kryqëzuan. Në ditën që programi do të transmetoj, 2.000 turq demonstruan para ndërtesës e zyrës sonë në Holandë, dhe unë mora letër kërcënuese nga individ dhe organizatat ndryshme islamike. Ata më thanë, po, ti mund të vazhdosh të thuash çfarë të pëlqen, por dita po vjen me shpeci që ne do të themi se çfarë duhet të thuash ose për çfarë duhet të heshtësh, dhe ne jemi në anën e fituar. Shiko se sa kisha të krishtera janë të mbyllura, apo janë të kthyera në xhami, dhe sa xhami të reja janë hapur. Pastaj, e kuptova për herë të parë se disa prej këtyre punëtorve nga vendet e huaja islamike e shikojnë veten e tyre jo vetëm si një përfitim nga ekonomitë tona, jo vetëm të pranishëm për të fituar disa para, ose të largohen nga disa situata të mëshme nga vendet e tyre, por të jenë në dispozicion për të pushtuar botën për Allahun. Një ditë tërë, bota do të jetë nën Allahun. Muhamedi u ka premtuar atyre. Është e panevojshme të them, ne e transmetuam dokumentarin. Megjithatë, familja ime dhe unë kishim nevojë për mbrojtje policore për disa kohë. Për muslimanët, pushtimi botës është një premtim dhe një detyrë e rënjosur në Kur'an, që e shfaqur Muhamedit midis vitit 589 dhe 632 pas Krishtit. Një libër i shenjtë që ndan historinë me tekste judeo-kristiane, të përkthyera në një kontekst musliman.
Në vitin 711 deri në 718, arabët pushtuan Spanjën, e cila u bë një qendër e tregtisë dhe e kulturës islame. Në 1453, turqit osman morën Konstantinopolin, kryeqytetin e krishterimit ortodoks. Në vitin 1492, mbreti Ferdinand troqi maurët nga Spanja dhe pastaj dëboi hebrejt. Në 1683, rrethimi osman i Vjenës dështoi duke shënuar fundin e zgjerimit islamik. Koncepti xhihadit, ose i një lufte të shenjtë, është një doktrinë zyrtare e besimit islam. Ndërsa për të prapur besimin e krishterë me shpatë, kjo nuk është në Bibël. Ky është një shtrëmbërim i mësimeve të Jezusit. Sipas Kuranit, sido që të vdes dikush, nëse është i angazhuar në një xhihad, ai shkon drejt në parajsë. Të tjerët, kur nuk mund të jenë të sigurt për fatin e tyre dhe vetëm mund të shpresojnë se gjërat do të funksionojnë në fund dhe se Allahu do t'i pranojë ata. Si pasoj, muslimanët duhet ta përkushtojnë veten e tyre tërësisht në detyra fetare të përcaktuara nga Islami. Pesë nga detyrat më të rëndësishme janë: të fali namazin, lutjet e kërkuara 5 herë në ditë, me fytyrë nga qyteti i shenjtë i Mekës; të paguajnë zekatin, tatimin; të japin lëmosh për të varfrit; të festojnë Ramazanin, në të cilin dikush agjëron gjatë ditës për 30 ditë dhe të mund të ajet pi pas perëndimit të diellit; dhe së fundmi, të kryej haxhin, pelegrinazhin në Mekë, të paktën një herë në jetë, por mundësisht më shpesh. Këto janë 5 shtyllat e islamit dhe xhihadit. Shtylla e 6, disa thonë se mund të konsiderohet lufta e shenjtë. Ndërkohë, islami mbretëron në zemrën e Jeruzalemit, dominon malin e tempullit. Atje, promovohet urrejtja për hebrejt dhe të krishterët. Disa thonë se nuk është e nevojshme të presim për ndonjë tjetër neveri të shkatrimit në vendin e shenjtë. Ajo tashmë ka qenë e pranishme në malin e Sionit për shekuj me radhë. Persekutimi nga të krishterët. Disa do të përgjigjen për komentet në seksionin e mëparshëm në lidhje me aktet e dhunshme të islamit, duke vënë në dukje atë që është bërë në flamurin e kryqit në histori. Mendoni për sjelljen e kalorësve të krishterë gjatë kryqëzatave mesjetare, ndërsa ata rrëmbyen vendet e shenjta nga islami dhe sunduan mbi tokën e shenjtë. Kur ata pushtuan qytetin e Jeruzalemit, i quan e brend që tjetonin atje. Burra, gra, fëmi dhe pleqt në sinagogën e madhe dhe vun zjarin, duke i djegur të gjallë. Të nesërmen, ata festuan kungimin e shenjtë. Është e vërtet se, pas vitit 650, hebrejt ishin më mirë në islamin se në tokat e krishterimit për 1300 vitet e ardhshme. Edhe pse hebrejt në botën islame her paser u videshin të hollat dhe mallrat, ata rrallë dënoheshin me vdekje dhe në përgjithsi, ata ishin në gjendje të praktikonin fen dhe kulturën e tyre. Në të kundërt, në tokat e krishterimit, ku mesazhi krishter ishte se çifutët ishin vrasësit e Jezusit, njerëzit e panë se çifutët ishin të persekutuar, plaçkiteshin, vriteshin dhe librat e tyre fetar digjeshin. Përveç kësaj, hebrejt që jetonin përgjatë Rinit u vran dhe u grabite në mënyrë që të financoheshin kryqëzatat mesjetare. Nazistët nuk erdhen me idenë për t'i bërë hebrejt të vriteshin dhe yllin e Davidit gjatë luftës së dytë botërore. Kjo praktik në fakt daton që në mesjet, kur kisha i bëri hebrejt të veshin rrobat veçanta të tilla si një copleck apo një kapel të veçantë hebreje. Gjatë inkuzicionit katolik romak, në tokat në jug të Evropës, mira hebrejt që refuzuan të ktheheshin në krishterim, u dogjë në tur me kryqet të mbajtur para syve të tyre. Masakrat e shekullit të 19 dhe të 20 në vëndet e krishtera të Evropës lindore, u inkurajuan shpesh nga priftërin të ortodoks dhe klerikët rus, sidomos rreth kohës së pashkëve, kur ata i thërrit në njerëzit për t'ju dhënë judenjve, vrasësve të Zotit, një mësim. Holokausti u zhvillua në Gjermanin luteriane, dhe me sa duket nuk ishte mjaftueshëm njerëz të kundështonin atë që u ndodhi hebrejve për të parandaluar vdekjen e të mëshme të 6 milionë hebrejve, duke përfshirë
1 milion e gjysmë fëmijë në kampet e përqendrimit. Të krishterët individual si protestant dhe katolik në vendet si Holanda, Gjermania, Polonia dhe Danimarka rrezikuan jetën e tyre për të bërë atë që mundën për të mbijetuar dhe për të ndihmuar hebrejt. Por hebrejt dhe ne të gjithë e dim se Papa në Rom, i cili konsideroi nga hebrejt të jetë udhëheqës i krishterimit, kishte heshtur. Dhe dihet mirë se kriminalët e luftës u ushqyen në disa manastire katolike pas luftës. Edhe pse nuk duhet harruar se gjatë luftës, shumë hebrejt ishin të strehuar në disa manastire katolike romake në Itali. Ne e dim sjelljen e disa të krishterëve gjerman që bashkëpunuan me regjimin nazist, edhe pse individët si Dietrich Bonhoeffer dhanë jetën e tyre në përpjekje për t'i rezistuar. Gjatë gjithë historisë, shumë vepra barbare janë bërë në emër të krishterimit në flamurin e kryqit, duke përfshirë kolonizimin e botës dhe vrasjen e vendasve në mënyrë që t'i vithnin ata, arin e tyre, metalet e tjera të çmueshme dhe burimet e tyre natyrore. Edhe Bibla citohej e përdorej në mbrojtje të skllavërisë. Pra, për të qenë i drejtë në prezantimin dhe thellësinë e konfliktit ndërmjet hebrejve të krishterë dhe muslimanëve, dikush duhet të jetë i hapur dhe i ndershëm për të gjitha palët, duke i paraqitur faktet siç janë dhe siç kanë qenë historikisht gjatë shekujve. Ti injorosh apo ti paraqitesh ato në mënyrë të njëanshme, nuk do të ndihmoj për të siguruar zgjidhje reale për problemet reale. Kushdo që e njeh Biblën, e di se një sjellje e tillë kaq e tmerrshme nuk ka të bëjë absolutisht me Jezus Krishtin. Këto veprime nuk mund të hiqen nga mësimet e Dhjatës së Re, por janë një parodi e tmerrshme e tyre. Besimi krishter nuk do të mbështesë konceptin e luftës së shenjtë. The God Miss Uns, Perëndia me ne, e shkruar në rripat e ushtarëve gjerman, kishte shumë të bënte me marrjen më kotë të emrit Perëndis se sa me lutjen. Krishterimi ka kaq shumë faje mbi vete sa ka pak të drejtë të ver gishtat e të tjerët. Për më tepër, krishterimi ka shumë pak të bëjë me besimin e vërtetë të krishter që jeton me anë të shlyerjes së Krishtit, i cili flet për faljen dhe për një Zot të dashur, dhe ashtu si ai na do, të duam të afërmin si veten. Konflikti shpirtëror. Judaizmi ka filluar me Abrahamin rreth 2000 vjet përpara Krishtit. Krishterimi filloi me Jezusin në fillim të kalendarit të krishterë, kurse Islami filloi me Muhamedin rreth 600 vjet pas Krishtit. Përderisa Islami e pranon lidhjen mes judaizmit dhe krishterimit, ai e konsideron veten si i besuar me shpalljen e fundit dhe përfundimtare të Perëndis Allah. Është e pakonceptueshme për muslimanët që vendet e shenjta në Izrael duhet jenë në duart e feve që ishin thjesht stacione e rruge në rrugën drejt Islamit. Jeruzalemi është qyteti i tretë i shenjtë për muslimanët, pas Mekës dhe Medinës. Ai është mbajtur si i shenjtë, edhe pse kurrë nuk është përmendur në Kur'an, sepse një natë në ëndër Muhamedi thuhet se u ngjit mbi kalin e tij në qiell nga Jeruzalemi. Shkrimi mbi thundrën e atij kali është ende në xhamin e Omarit në malin e tempullit. Në Kur'an, një vend është përmendur si xhamia më e largët, vendi i shenjt Al-Quds, pa thënë se ku ndodhet ai vend. Në ditët e Muhamedit nuk ishte asnjë xhami, asnjë tempull në Jeruzalem. Disa historianë besojnë se Kur'ani i referohet drejtimit të kundërt nga Mekka, në fshatin Janad, në Jemen, ku në vitin 615 u ndërtua xhamia Al-Janadia, xhamia në vendin më të largët, vendi i shenjtë. Këta studiues besojnë se nga këtu Muhamedi bëri udhëtimin e tij për në qell. Por sot, për çfarëdo lloj arsye, muslimanët e tregojnë Jeruzalemin si vendin e shenjtë të cilit i referohet Kurani, edhe pse kur muslimanët luten në Izrael, ata i kthejnë shpinën në Jeruzalemit dhe luten në drejtim të Mekës. Muslimanët insistojnë që Jeruzalemi të kthehet atyre dhe sundimi të tyre, sepse Izraeli ishte nën Allahun për më shumë se 1000 vjet dhe Allahu është i gjithpushtetshëm. Thjesht është e pamundur që kjo pjesë e vogël toke, Izraeli, si qyteti i tretë i shenjtë i Islamit,
nuk do të kthehet ndonjëherë te fetë që konsiderohen nga Islami të jenë stacione nga ku kaloi Islami si Judaizmi dhe Krishterimi. Ata e konsiderojnë veten se kanë një dhe vetëm një fetë vërtet. Të lejosh këto vende të shenjta muslimane të mbeten në duart e të tjerëve, qofshin këta hebrejnë apo të krishterë, je përshtypjen se këto fe dhe perëndit e tyre janë më të fortë se Allahu, dhe kjo është jashtë diskutimit. Sot e nënvlerësojmë rolin e Islamit në konfliktin në Lindjen e Mesme. Ky konflikt nuk është krejtësisht lidhje me naftën, ose në lidhje me një atde për palestinezët e zhvendosur, ose për shkak të interesave politike apo ekonomike. Është në nivel më të thellë, një konflikt fetar mes perëndisë Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, ati Zotit ton Jezus Krisht, dhe të gjithë perëndive të tjera, fuqive, ideologjive dhe feve të tjera të botës. Të krishterët dhe ebrejt nuk kanë vende të shenjta, por kanë një perëndi të shenjtë, të cilin ata dëshirojnë t'i shërbejnë me jetën e shenjtë. Megjithatë, disa vende kanë simbolik me vlerë për besimin e tyre. Dhe fakti mbetet se vendi i shenjtë në Jeruzalem, vendi i tempullit, është në duart e jo hebrejve, dhe se hebrejt nuk mund t'a përdorin atë as për lutje. Ata duhet të qëndrojnë më poshtë, në këmbët e mbeturinave të mureve të mëdhej, të ndërtuar nga Herodi, të cilët dikur rrethonin kompleksin e tempullit. Ata luten tek muri perëndimor, muri i lotëve, i cili është një nga mbeturinat e tempullit të dytë, i ndërtuar pas robërisë babilonase, nën Ezrën dhe Nehemian, i zgjeruar nga Herodi. Ka qafër ata mund t'i afrojnë vendit ku i shenjti të shenjtëve ishte vendosur në tempull, pa hasur rrezikun e shkeljes padashje mbi vendin shumë të shenjtë. Pra, në vend që të flasim për tri fetë monoteiste, judaizmin, krishterimin dhe islamin, disa thonë se duhet të kuptojmë faktin se ka vetëm një fe monoteiste, judaizmin. Krishterimi është një degë që rritet mbi atë rrinjtë të vjetër. Islami është një fe tjetër, megjithëse monoteiste. Ismael ose Izrael. Kur dikush shikon konfliktin që të copton zemrën në Lindjen e Mesme, është e pamundur të mos mendosh për prejardhjen biblike. Dhe ndoshta ne mund të gjejmë disa zgjidhje për ta kuptuar. Çfarë ka Bibla për të na thënë rreth konfliktit midis dy vëllezërve të njëjtit atë, Abrahamit, por me nëna të ndryshme? Ismaeli, i cili konsiderohet jetë paraardhësi i vendeve arabe, i lindi nënës së tij egjiptiane Agar, e cila ishte një shërbëtore e gruas së Abrahamit. Isaku i lindi gruas së Abrahamit. Sara dhe Isaku janë paraardhësi i popullit hebrej të Izraelit. Nga një perspektivë biblike, le të konsiderojmë qëndrimet dhe të drejtat që ishin dhënë secilit prej këtyre gjysmëvëllezërve. Kur Abrahami ishte 99 vjeç dhe Sara kishte kaluar moshën e lindjes së fëmijëve, Zoti Perëndi vizitoi Abrahamin dhe i tha atij se gruaja e tij Sara do të kishte një fëmijë të sajin. Ne lexojmë tek Zanafilla kapitulli 17, vargjet 17 dhe 22 që thonë: Pastaj Abrahami i tha Perëndis: Vaj me det që Ismaeli të mund të jetoj para teje. Por Perëndia u përgjigj: Jo, por Sara, gruaja jote do të lindë një bir, dhe ti do ta quash Isak, dhe unë do të caktoj beslidhjen time me të, një beslidhje të përjetshme me pasardhësit e ti. Sa për Ismaelin, unë ta kam plotësuar dëshirën. Ja, unë do ta bekoj, do ta bëj të frytshëm dhe do ta shumoj fort. Ai do të bëhet babai i 12 princerve dhe unë do të bëj prej tij një kom të madh. Por beslidhjen time do ta përfundoj me Isakun, që Sara do të lindë në këtë kohë, vitin e ardhshëm. Kur mbaroi së foluri me të, Perëndia e la Abrahamin duke u ngritur lart. Siç lexojmë në këtë shkrim, nga Ismaeli, kombet arabe kanë premtimin e bekimit të Perëndis. Ai u ka premtuar atyre se do të jenë të frytshëm dhe një kombi madh. Sot janë rreth 200 apo 300 milion arab që jetojnë në mbi 20 vende të ndryshme dhe të pavarur nga Lindja e Mesme, në një zonë të madhe të tokës, shumë të pasur me naftë. Ata janë mjaft të fuqishëm për të marrë ekonominë botërore,
në qoftë se ata do të preferojnë për ta bërë këtë. Në të vërtetë, ekzistenca e këtyre vendeve të fuqishme provon se Perëndia e ka mbajtur premtimin e tij dhe e ka bekuar Ismailin në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe Izraeli, pas të gjitha masakrave përgjatë shekujve, mbetën vetëm rreth 15 milionë hebrej në botë. Në Izrael, jetojnë rreth 5 deri në 6 milionë hebrej në një tokë pa naftë, dhe 4.5 milionë të tjerë jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rreth 1 deri në 2 milionë në Ish Bashkimin Sovjetik, dhe pjesa tjetër ende e shpërndarë në përbotë. Një mik hebrej më tha, nuk është qeft jesh populli i zgjedhur i Perëndisë. As si kur ai të kishte zgjedhur dikë tjetër, do të kishte qenë më mirë për ne të kishim bekimet e Zotit se sa beslidhjen e ti, sepse kjo do të thotë shumë vuajtje. Në të vërtet, Zakaria profetizoi për Izraelin në Zakaria kapitulli 13 vargu 8. Dhe në të gjithë vendin do të ndodhë, thotë Zoti, që 2 të tretat e Izraelit do të shfarosen dhe do të vdesin, por 1 e treta do të mbetet. Toka është përkthimi i sakt një vend, pra në tër vendin, krahasuar me Zakaria kapitulli 14 vargu 9 që thotë: Zoti do të jetë mbret mbi gjithë dheun, atë ditë do të jetë vetëm Zoti dhe vetëm emri i Tij. Dhe kur dikush shton të gjithë numrat e hebrejve, të cilët janë masakruar gjatë gjithë kohërave, statistika tregojnë në histori se 2 të tretat e popullit hebre pothuajse janë shfarosur dhe vetëm 1 e treta është lënë. Edhe në qofë se dikushe përkthen Zakaria në kapitulli 13 vargun 8 si në tër vendin që do thot Erez Izrael, pra toka Izraelit, kjo profeci është përmbushur gjithashtu. Në duart e Romakve, në vitin 70 dhe 135 pas Krishtit, mbi 2 milion e brenj u therën, dhe pjesa tjetër pothuajse totalisht u çuan në robëri. Megjithse kanë qenë gjithmonë e brenjt që jetonin në Izrael, edhe gjatë 2000 viteve të fundit, kur kësa i shtojnë numrat e vrasjeve të hebrejnve gjatë shekujve, me therjen e fundit të 6 milion njerëzve të regjimit nazist në Gjermani, përfundimi mund të nxirret se gjatë kohrave, 2 të tretat e çifutëve janë shfarosur dhe vetëm 1 e treta ka mbetur. Pra, të mendosh se në të ardhmen e afërt, Izraeli do të bëhet një Auschwitz i madh gjatë kohës së fatkeqësisë Jakobit, pra mundimit, nuk është e domosdoshme sipas shkrimeve, edhe pse kohë të vështira për Izraelin do të vinë. Te Jeremia kapitulli 30 dhe te Danieli 12:1, ne lexojmë se Izraeli do të shpëtohet në këto ditë të tmerrshme, jo të shkatërrohet, do të pasurohet, por nuk do të shfaroset, por 1 e treta e mbetur do të pastrohet me zjarr, por nuk do të shkatërrohet, do të pastrojë në mënyrë që të mbetet ari i pastër. Zakaria kapitulli 13, vargjet 7 deri në 9. Ka filluar procesi i shpengimit, jo procesi i azgjësimit. Rendi i ngjarjeve të shënuar tek Zakaria kapitulli 13 e përshkruan historinë e popullit hebre me pak fjalë. Së pari, Jezusi bariu është vrarë. Atëherë, njerëzit e Izraelit u shpërndan. Pastaj 2 të tretat humbën, madje 1.5 milion fëmijë u vranë në Auschwitz. Atëherë, 1 e treta e mbetur në tokë do të pastrohet që në fund ata të therrasin emrin tim dhe unë do t'i kënaq. Unë do të them, ky është populli im dhe ai do të thotë, Zoti është Perëndia im. Zakaria kapitulli 13 vargu 9. Ka bekime për Ismailin, por beslidhja e përjetshme e Perëndis u bë me Abrahamin. Më vonë, ajo u konfirmua me Isakun dhe më vonë me Jakobin. Bibla thotë se të gjithë popujt dhe kombet e tokës do të bekojnë Izraelin dhe pastaj ata do të bekojnë nga Perëndia. Po kur ata e mallkojnë Izraelin, do të jenë të mallkuar sipas Zanafillës kapitulli 12. Çështja nuk është e përcaktuar që Ismaili është sepse ne e dim se sa bekime të mëdha ka për Ismailin. Çështja është nëse dikush respekton apo nuk respekton premtimet e Perëndisë, beslidhjen me Izraelin dhe hebrejt. Ne, bota e krishterë dhe çdo kom tjetër, duke përfshirë edhe botën islame, duhet ta mësojmë këtë mësim. Nëse e bëjmë, ne do të bekohemi. Fuqit e botës. Kur filluan kohët e paganëve? Disa thonë se ishte koha kur tempulli Salomonit u shkatarrua nga Babilonasit në Nebukadnezarin, në vitin 586 përpara Krishtit.
që nga ajo kohë, Izraeli kur nuk ka qenë plotësisht i pavarur. Atë e kanë pushtuar një mbretëri pas një tjetre. Sigurisht, ishte një tempull i dyti vogël i ndërtuar në Jeruzalem, kur një mbetje e hebrejve u kthyen nga mërgimi Babilonas. Por Izraeli mbeti një pjesë apo një krajinë e një perandorie shumë më të madhe. Ndonjëherë, ai gëzonte autonomi të kufizuar dhe herëherë edhe pavarësi të moderuar, por përsëri nuk ishte aq i fuqishëm dhe i pavarur si në kohën e Davidit dhe të Salomonit. Danieli shërbeu në oborin e mbretit Babilonas Nebukadnezar. Në vitin e 2 të mbretërimit të Nebukadnezarit, Danieli ishte në gjendje t'i tregonte mbretit atë që mbreti kishte parë në ëndrrën e tij dhe interpretoi ëndrrën për të, sepse Perëndia i qellit i kishte zbuluar misterin Danielit. Mbreti kishte ëndërruar një statuj me një kokë ari, gjindë dhe krahët prej argjendi, barku dhe kofshët prej bronzi, këmbët prej hekuri dhe shputat e këmbëve që ishin pjesërisht prej hekuri dhe pjesërisht prej argjile. Ai pa një gurë që rrokullisej poshtë dhe godiste statujën, duke e bërë atë pluhur dhe hi. Guri pastaj u rit sa një mal i madh që mbush gjithë tokën. Shikoni Danieli kapitulli 2. Danieli shpjegoi se pjesët e ndryshme të statujës përfaqësonin 4 ose 5 mbretëri të një pasnjëshme. Në mbretërinë e fundit ishte në një kuptim një zgjatje ose vazhdimi të katërtës. Kreu i art u interpretua si mbretëria babilonase. Gjiri prej argjendi dhe krahët si perandoria e mediasve dhe persianve, dhe barku dhe kofshët prej bronzi përfaqësonin perandorin greke nën Aleksandrin e Madh. Këmbët e hekurit përfaqësonin perandorin romake, e cila ndahet në perandorin lindore dhe perëndimore. Këmbët prej hekurit dhe argjile. Mbretëria e pestë dhe e fundit duket të ishte një ringjallje e perandorisë romake në një shkallë në mbar botën. Në vizionet e mëposhtme, më shumë detaje ju zbuluan Danielit. Babilonia, kreu i art, u përfaqësua nga një luan me krah. Mediasit dhe persianët, pra gjiri argjend dhe krahët, u panë si një ari me tri bri në gojën e tij. Ndoshta përfaqësonin Sirin, Babilonin dhe Egjiptin, të cilët ai i gllabëroi. Mbretëria greko-maqedonase, barku i bronzë, u pa si një leopard me 4 krah dhe 4 krer. Duke përfaqësuar faktin se, pas vdekjes së Aleksandrit, perandëria e tij u nda në 4 mbretërit: Egjipti, Siria, Maqedonia dhe Azia e Vogël, të sunduara nga 4 generalët e tij. Mbretëria e katërt, perandoria romake, pra që përfaqësonin kofshët dhe këmbët prej hekuri, u pa si një bish monstruoze me 10 brirë, nga të cilat një bri i vogël del aq sa merr gjithë tokën. Shikoni Danieli kapitulli 7. Ardhja e birit i njeriut shënon fundin e mbretërisë së fundit dhe themelimin e mbretërisë së përjetshme të birit i njeriut, sepse ardhja e tij do të shkatërrojë të gjithë statujat me një herë. Duket se në kohët e fundit, gjithë statujat që janë të gjitha perandoritë që ato përfaqësojnë, do të ringjallen dhe do të jenë të pranishme në skenën botërore në një mënyrë ose në një tjetër. E njëjta kafshë të cilën e pa Danieli, rishfaqet edhe në librin e zbulesës. Shikoni zbulesa kapitulli 13. Në mes të rënjes së perandorisë romake dhe ardhjes së mbretërisë së fundit, ka pasur pushtues të shumë të tokës së premtuar, duke përfshirë edhe bizantinët, persianët, arabët, kryqëtarët, mamelukët, turqit, francezët dhe britanikët. Në të vërtetë, këmbët e shumë jo hebrejve kanë shkelur mbi Jeruzalemi në tokën e shenjtë. Për më tepër, bashkimi Europian është në një kuptim perandoria romake e ringjallur, edhe pse këtë herë është pjesë e një bote në të cilën ka fuqim edhe më të mëdha se sa kanë ekzistuar në kohën e shkrimtarve të Biblës. Komunizmi ka rënë në Rusi, duke i lejuar hebrejt atje të kthehen në shtëpi. Edhe më shumë e më shumë, hartat e Europës duket si ajo në kohën e romakëve. Kombet e Bashkuara, një lloj parlamenti botëror, edhe pse ndonjëri pafuqishëm, është duke fituar ndikim me helmetat blu të paqëruajtësve që janë parë më shpesh kudo në botë. Rritja ekonomike dhe zhvillimet, kriza energjetike dhe mjedisore, si dhe konfliktet e shpërthyera në të gjithë botën,
kërkojnë një përgjigje globale. Ardhja e mbretërisë së fundit botërore po afrohet shpejt. Paqja botërore duket sikur shkapur nga ne, e ndihmuar nga kompjuteri dhe sistemet satelitore, komunikimi kablor dhe mass mediat, si dhe institucionet financiare dhe investimet shumëkohshme. Fshati global duket se po bëhet realitet. Por le të kemi kujdes nga e bërtitura, paqe, paqe, ku nuk ka paqe, dhe të jemi vigjilent. Deri në premtimet e fundit të persekutimit dhe fillimin e një mbretërie të përjetshme. Nuk mund të ketë akoma paqe të përhershme, sepse Bibla na siguron se Antikrishti ende ka për të shfaqur. Ai do të jetë një pseudokrisht në vendin e Krishtit të vërtet. Fjala greke anti mund të ketë kuptim kundër dhe në vend të. Kur ai të shfaqet, jo hebrejt përsëri do të shkelin Jeruzalemin me këmbë, fjalë për fjalë, derisa kohët e paganëve të jenë përmbushur. E gjithë bota do të jetë pjesë e sistemit të ngritur nga Antikrishti dhe kushdo që kundërshton sistemin nuk do të jetë në gjendje për të blerë ose shitur. Ata do të marginalizohen, përndiqen, burgosen dhe madje edhe vriten. Shikoni Zbulesa kapitulli 13. Ashtu si të krishterët u persekutuan gjatë regjimit nazist edhe në diktaturat komuniste dhe ende janë duke u përndjekur në botën bashkohore islame. Kjo do të ndodhë dhe ne do të vlerësojmë rëndësinë e fjalës së vogël, pikërisht derisa, siç thuhet tek Luka 21 vargu 24. Aty premtohet se persekutimi atyre ditve së shpejti do të përfundoj, ajo situatë të mërshme nuk do të zgjas për gjithmonë. Jo e brend, nuk do të kenë fjallën e fundit. Shtypja, persekutimi, vrasjet mizore, uria, sëmundjet dhe vdekja nuk do të kenë fjallën e fundit në këtë botë. Krishti do të ketë fjallën e fundit, kur ai të shkatëroj fuqit e errësirës dhe të vras të paudhin, Antikrishtin, dhe të ngrej mbretërinë e tij. Në fund të fundit, ai është shpresa e vetme në Izrael. Ai është e vetmja shpresë për kishën. Ai është shpresa e vetme e botës. Ju mund të jeni të armatosur deri në dhëmb, siç është Izraeli sot, por ju do të jeni të pafuqishëm kundër të gjithë botës, vetëm nëse, si atëherë kur Davidi u përball me Goliathin, Perëndia është në anën tuaj dhe ju jep fitoren. Sa të inkurajuar do të kishin qenë njerëzit në Holland, po ta kishin ditur më parë se lufta e dytë botërore dhe regjimi nazist do të zgjaste vetëm për 5 vjet. Por ata nuk e dinin atë. Dhe disa duhet kem patur frikë se regjimi do të zgjaste përgjithmonë. Kjo frikë çoi në humbjen e shpresës dhe besimit dhe dhënien fund të rezistencës. Sepse inkurajimi ynë, Bibla na siguron se mbretërimi final i Antikrishtit në të gjithë botën do të jetë i kufizuar në gjatësi. Do të zgjas thjesht 3 vjet e gjysmë, 1260 ditë. Çfarë lehtësimi? Ekzistenca e Izraelit në vetvete dhe kthimi i popullit hebre si një përmbushje e profecisë biblike është një shenjë shpresës. Perëndia është ende në krye dhe akoma duke drejtuar historinë drejt qëllimit të tij përfundimtar, themelimit të mbretërisë së tij të përjetshme. Ai do të vijë për t'i dhëmpreje Izraelit. I gjithë Izraelit do të shpëtohet. Shikoni Romakët kapitulli 11 vargu 26. Ligji do të dalë nga Jeruzalemi. Shihni Isaia kapitulli 2 vargjet 2 deri në 4. Dhe kombet nuk do të mësojnë me luftën. Pikërisht tek Mikea kapitulli 4 vargu 23. Fuqia e Allahut dhe Islami do të shkatërrohet sepse Zoti i do arabët dhe palestinezët. Ismaili, biri tjetër i Abrahamit përveç Isakut, para arsi i fisit arabëve, ka marrë premtime të mëdha nga Perëndia. Shikoni Zanafila 21 vargu 18. Jezusi dëshiron t'i bëjë ata të lirë gjithashtu. Bibla thotë se një autostradë do të ndërtohet nga Egjipti në Asiri, Iraku i sotëm, dhe se asirianët do të shkojnë në Egjipt dhe egjiptasit në Asiri dhe të dy do të adhurojnë Zotin së bashku. Ata nuk do të adhurojnë Allahun, por Zotin Jave.
Perëndinë e Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, atin e Zotit ton Jezus Krisht. Në atë ditë, Izraeli do të përfshihet me Egjiptin dhe Asirin si një bekim në mes të dheut, me Zotin e ushtrive, duke thënë, i bekuar qoftë Egjipti, populli im, Asiria, vepër e duarve të mia dhe Izraeli, trashëgimia ime. Periudha e errësirës, që po vjen mbi të gjithë botën, përfshin Izraelin dhe besimtarët e Jezus Krishtit, do të përfundojnë në lavdinë e mbretërisë. Fjala derisa, që ndron si një garanci e epokës së re për të gjithë, duke përfshirë edhe Izraelin dhe Jeruzalemin. A e kuptojmë se jemi në rrugën tonë për atje? Ndoshta tenda tona nuk do të ankorohen në mënyrë të sigurt në këtë botë, ku e kuptojmë se si besimtarët dhe fara shpirtërore e Abrahamit janë rrugës për në tokën e premtuar, në mbretërinë e tij të përjetshme.